përvash toksore. Jemi sot në këtë hapje sezonit të Bapar plak. Sot do të flasim për një temë që po bëhet nami në për të gjithë gjimnazet plak. Të gjitha femra po zhvishen edhe në 8-vjeçare, nxjerrin barkun. Pyton, është shumë shqetësuese plak, ku po shkon këtë vend? Por sot ftoj në studio do sepse të gjithë kanë nga një analist, pse mos ta kem dhe unë një analist tash më plak. Ai është një analist i papar që ju vdisni për këtë. Ju do ktheheni të gjithë përmbys, po po, edhe ti këtu. Asaj mirë që ngjeti zemër. Po shumë e mirë. Mos qeshti, mami është mami, a sa bukur, do të martoj mami, prandaj qesh. E, ftoj në studio, Minjon Burrin! A mi më brema, a ta noqë, a të kikën, a më rafë kika drejtë. O që i bekujiti, a i plastik, a të kikën, një strekë. E, ku jeti më lali, shaj mirë që ke live ti më drejtë, po më tako që i kajtë. Një sekundë, një sekundë, me qëtësi zëmë rajme. Pse? Me qëtësi, si pse? Ke turpe? Hajde më më tako show ku në lirë lafet. Pyto e, zërvënd zëmë rajme, zërvënd ati. E, një sekundë ashtë, se ka, jemi live. A, saj mirë që i kajtë, karika që i kajtë fort. Hajde. E, zëmër një sekundë ashtë, më thu e pak saj ke orën. Për ty pa lek më Po jo më plak, jo, po të them saj e orën që vjen me vones! A, po mirë në Lali tash i shikon, nuk e kisha pra të aspekt, kisha sa aspektin që unë nuk u shkoj në emision tjerve, gjdo lojë së radio, ty të vi pa lekun se tjerve... E është i mathë, këtë personaj në fakt e meriton një big up plak. E, falinderit. O, Vani, bravo jerë, më pëlqen, live që ke shumë i mirë, ma di kam gjuar për juve që e kini të madhe e rogën. Êshtë dhe vërtet në faktë, plak, unë e kam rronë shumë të madhe, plak. Shkon diku ka 18 milion lekë, bëjt qatë duash, po ne gjithmonë këshu e kemi pasur, plak. Bravo, Lali, bravo, më majgjep se. Êshtë dhe vërtet, e, sot do të flasim për të temë, por cila është vajza e cila delë dhe thot për nabullizoni ne që shvishemi, se dhe gjitha dalin këshu me barkun jashtë, plak, e, është bërnami dhe një fjallor, ordiner, ku do që shkon, ftoj në studio për balë analisti tim, Minjon Burrit. Ajo ka një emër tipik, pyjtoj, ka emër tipik. Si e ka më, si e ka zhaba më, si e ka. E ka Lili më tipik emër. Pa, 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 pa. Ftoj në studio Lilin! Zemër, si i ti ka shërët në bronë? Qa thot një shërët? Në bronë, zemër? Në bronë, si i ti ka shërët në bronë? E njëse ofi, jemi live, a shuat u zemër. Mirë mbroma, Vani! Mirë mbroma, u! Jam shumë e lumtur që më keftuar në këtë emision, pak respekt, lutem. Mraf, pika, po pse s'erdhe me brek më mirë? Pse si oj që gjitha, po ku shkon shumë me këtë mantel, mi zvjen zorë? Që është rinja, që shkon në 2023? Hajde, zhabe, dreqit, hajde, po s'ta vjetë qik turpi, po a jeni qa shëmbëll i drejbë një kalamajve kur tritëmi, budalache. Shi qa fut goj, budalache. Qa shëmbëll i drejbë një brezit. Këto e gjëra normale. Hajde mi mos më foli, mos më dublo muat. Lutem shumë bajvëndin tënë. Më dëgjot dhe në fundë se kupton qa du të themun. Dalim vajzat e rrës, si ju shofin juve, Lali, shkojnë me kanatjere në shkollë, pasaj shkojnë ullën pinë cigare. Po kur të vi vera, qa do heqesh mi, zora gjie, qa do heqesh. E, bita! Êshtë di papata. E, në fakt është e vërtet, një sekunde, mos u zini pak. Të lutem shumë baj gojën, në? Ta mbaj gojën, në? Stregoti mu ku e fush gojën, në? Gojën, në? Gojën, nuk të dhata fukës, është të dhata mbash gojën, plak. Unë se mbaj gojën, se ti do mandalë, është në gojën. Mbaj gojën dhe mbaj fundin tënda aty. Ore, gojën i me ka patetë. Si topi verdë. Êshtë e vërtet, një sekunde, zemër, është e vërtet. Në fakt, goja nuk dalohet, ja unë për shumë fitoj 18 milion lek në muaj, vetëm me goj. Imagino. Se flasë, më kupton, flasë dhe njërëzit më dëgjojnë. Ta dhja unë që marrë ka që lek me goje, se ndale oja në asi e... Po, s'po marrim gjë. S'po marrim gjë. E, a i djani e ka thjesht emri një lirë, edhe ty të të fuzi një zinë gjirë, plak e këshu që big up! Ajde, ajde. Stop, një sekund, stop, një sekund, e, një sekund plak, e, të lutëm shumë mos, e, se jemi emision serios, plak, një sekund, zemër, kalojmë njërë të këty të tani se dua, një sekund, e, Minjon, të lutëm, zemër, të të bëj një pyet e të ashtetë do në përgjigjesh pak, qëfar për ndodh me këtë brez, zemër, se unë kalojnë në përgjimnazë dhe është skandal, është turp, dalin gjitha kosa, dalin këshu. Dalin ashtu, Vani, po kemi Po zhva, më Vani, është zhva, plasë, më vdishë, më vdishë, uad, ta ishë fërë edhe këtë. Po ka nafshë, ore, ka nafshë, po kësa i digjet fura, o qa babë. Do vishë ma fikë është ti fura. Hajdi, më në kam halin një o gjako tim që i kësa i fura. E, një sekunda. Një sekunda, zemër, një sekunda,
Një sekund tash, se vapka, vapka gjithë Europa zemërzën. Ne kemi dalë, gjithta këtu kanë dalë, edhe këta këtu kanë dalë. Po nuk shikojmë njerëz që zhvishen kështu në këtë mënyrë të frikshme. Pse ndodh kjo? Çfarë po ndodh zemra ime? Po jemi në vitin 2023, femrat janë të lira, mund të veshin çfarë të duan o vani. Po të lira janë aty në Europë, zemra. Po nuk ka si ligj që ndalon këtë gjë. Po mund të vishen si të duan. Çfarë është ky koncept për lirinë me dal me vinë vrek jashtë? Çfarë thua mi? Budallaçe. Ne vesh galirë, ti çeke llaçe fare. Gjo të ta. Çfarë gjyshi çeke ti? Shikoj se ta them me kulturën. Sa për gjysh Lali unë të manajr ty bashkë me të shpis. E, në fakt, stop, në fakt, sot nuk është më koha Evës me Adamin. Êshtë e drejt, është koha e Adamit me Adamin, kështu që big up, brake. Bravo, ta që i vani. Unë do të athej me kulturë. Shiko mi Lali, mësoni që hapi një pak... E, shiko ke kamera, shiko ke kamera tjezëm. Hapi një pak kavo, to vajza. Mos i ishni gjithami se unë kuriziteti Milali, qa do shofin pas tajmi? Nësi ju kanë pa gjithë viti me benevrek në për Instagram, qa do shofesh pas taj? Ska me kuriziteti, do shkoj ke tjetra, këshu që mësoni qik, vishu një pak se lat nam, e para edhe dyta juftofet, barë komi butalaqe. E, do mërëmi me ju zorat gjithë. E, zemër, për para se ta mbytëm këtë emision, dua një mesaj... Çfarë mesazhi do japësh ti rinis shqiptare dhe gjitha gocave? Po vani, shumë faleminderit që më ke zgjedhur mua për të përfaqësuar rinin shqiptare. Ma futë një herë lëpirsën si fillim, pastaj po. Dua t'i them të gjitha vajzave që zhvishuni. Zhvishuni se është koha juaj, mund të bëni çfarë t'ju doj kokra e qefit dhe mbi të gjitha të jeni materialiste, se s'na meriton këto zorra xhitme, shi çka kemi përballë, shi çka kemi përballë, shi çka kemi përballë, shi çka kemi përballë, zoti mash, shi çana rrethojnë, janë burra këta. Ja, shikon. Zemër një mesazh joti i fundit. Neve paragjikohemi Lali, por ignoranca na paragjikon. Duhet na xhoni ç'a themi, jo si jemi. Atëherë, e para, duhet të japim mesazhe për rinin. Ç'është ky mesazh më zhvishuni? Unë kam mesazhin universal. Për të gjithë, kryesisht çunat. Po hapi një sytë, shikoni aty, shikoni se mund ta keni përballë, nuk e keni vënë re. Shikoni se ka njerëz që ju duan për njeriu që jeni. Edhe nëse merr 5000 lekë, s'ka gjë, me 5000 lekë. O bini, edhe me 5000 lekë zemra, nuk ka problem. Tani kam dhe unë një mesazh të fundit, në fakt ky është një nga problemet më të vogla në Shqipëri, se Shqipëria ka probleme tjetërsim pronash, ka probleme me vjedhjet, me tendrat, me të tjera, me të tjera. Por ky emision duhet ta bëjmë. Do ta bëjmë që të marrim rrogën ne, edhe pse shumica e njerëzve thon lap lap se ti në fund të ditës je trap. Po, ku është? Pyton, çfarë mbanë këtu me sa për sonte? Jo,